e vërteta qëndron se ky drejtor apo shef apo çfarë inspektor, se çfarë mund t'i vëmë, se nuk e di se çfarë funksioni ka që del jetë një deklaratë shumë papërgjeshme, shumë jo profesionale. Thotë që ka pas bombulat e gazit. Bombulat e gazit nuk i vlerëson ajo kanë kanë lokale apo nuk kanë kanë, po ka specialistat e kriminalistikës që vërtetojnë ka pas gaz dhe nuk ka ekzistuar asnjë bombul gazit as te lokali jam as te lokalin gjitur. Pa llogaritë që këtij personazhit militant, nuk bëhet fjalë që militant, shkoj dhe e pyes në zyre, i tham për çfarë mund të kenë rajë zjarr, më thotë nuk e dina se ne nuk jena specialista, ndërkohë që del edhe jep një intervistë thotë kanë qenë bombulat e gazit. Bombulat e gazit i plasin në shtëpi atij, edhe te syt e tij që t'ia marrin, sepse ajo ka qenë një dorë dashakeqe. Thjesht duhet prokuria dhe policia me hetu mënyrën marrë gjente dhe me pa me kërë ka pasa e dorë me mu apo me lokalin gjitur apo me pronarin e biznisit jetë në gjitur me mu. Kur thoni këtë, ka indici që zjarë ka qenë një qëllimshëm, cilat janë konstatimet e para që ju keni? Si fillim njerëzit kanë një gjuhë plasje, eksplodim. Por duken qartë që kamat e bazamentit ashensorit nuk janë të deformume, janë thjesht të hapun, janë të plasme. Me fjalë edhe një njeri që nuk ka lidhje hiç, por që kam mjaftuar me pa dy filma aksion, e shoh që ajo është eksplozion. Pastaj ju thash edhe një herë, kriminalistika merr ato tampona të veta që i bën analizat dhe shefa ka pas benzinë, naftë, zjarr elektrikut apo ka pas eksploziv. Unë tham që ka pas eksploziv, mirë është atë që merren më të punën ka pas eksploziv. Dhe unë nuk jam me inkompetencë si zotnia e zjarrfiksave, që thot ka pas bombula gazi, se ma përpara unë pyta njerëz që merren, policisë që janë policë heshëm, pa lugu që nuk dënë shumë me në punë për me po që është eksplozivaja. Ju i keni parë kamerat e sigurisë? Kamerat e sigurisë, zonja Voltan Ademi ka lanë një koncesion për me marrë ato kamerat që janë jashtë funksionit dhe janë pagu diko 80.000 euro mos gaboshe, nuk du me kene një pasak, po bëjmë disa ty silat e shifra, dhe kamerat ku i duin qytetarit nuk janë. Vjeta, a keni patur probleme gjatë kësaj periudhe apo ndo një konflikt që nëse po i referon e rastit? Mjafton me kene i nërshëm, me kene me folë për popullin, për halët e popullit, se janë taj këshirët bashkjak, dhe sigurisht që i banë armisht me kamiona. Armiq kam sa dush, kam shumë miq, kam shumë dashamirës, armiq kam sa dush, dikush a bezdis, po une nuk mund thëmë që kanë pas direkt me mu. Sepse ato që isha vetën aty nuk janë të vendosën me këtë biznesin. Por nuk e përjashtoj mundësin që të jem në dashaketësin e dikuj që a kam prish të rezim. Une jam për atyne që nuk e kam nërmen me lëshur Shqipnin, jam për atyne që kam letra të një shtetit e Europian, nuk më intereson as azili, që mja ba vetit, nuk kam pas një siguracion, nuk më intereson as me marrë lek, me fjallë se s'kam pas një siguracion, për rjelluj nuk do marrë as lek, që që jam i përjashtum nga çdo lloj gjajet që më lidh me këtë ngjarje, prandaj bëj thirrje prokurisë dhe policisë që t'i japin drejtim sa më shpejt, sepse ajo dorë e lig e ka pas me o me mua, me komshit e mi, nuk e di. Keni patur ndonjë problem, presione, kote fundit? Gjëra që ju kanë shqetësuar ju që mund t'ju bëjnë? Ju referoheni një presionit që kam postuar në faqen time në Facebook, deputetit Ilir Beqa, që deputeti Ilir Beqa është një maskara me qizme, nuk ja heku asë një presje, që është armiku i Shkodrës, nuk ja heku prapë asë një presje, por nuk mund besoj që ai bjene një velordin nërsa me këthu një luft politike, unë bëj politik, Ilir Beqa bën politik, edhe nuk më mërmenë që një luft politike të kthehet në një luft personale, me fjalë, aja është në qovë se kam mendën te me një list njërzish, aja është i fundit, që unë mund dyshoj që mund të kemë marrë nga dora ti, por maskaralejku nuk ka limite në këtë botë, edhe nuk mund në me thanë që ashtë apo nuk ashtaj, po mërëna shpirtit tem nuk besoj që i kara në ato nivele. Janë ngrohur me gaz apo s'keni patur fare gaz? Nuk kena pas fare gaz, kriminalistika, Shqyqyrë Zotit funksionon, sa do në nivele të ullë të me funksionu, dhe munden me vërdetu ka pas gaz aty, apo qarë dole i lanët tjetër, me fjalë merën me atë punë ato e kanë zonatin e vetë ato. Nuk mund... Firja që ka rëbizvjerën dhe i prokurorizën dhe i gjitha institucioneve që kanë në dorë këtë rast për ta hetuar? Nga mi anisë. Taj përket drejtorit policisë nuk e njëfë personalisht, po nuk kam pa kam policisë aty me ba jetime ma të ma teshme, jo pëse une jam një person VIP, po jam person publik të pakten. Jam person publik dhe zhvilloj një luft mirë apo të keqe, zhvilloj një luft. Dhe një person që zhvilloj një luft, është gjithmonë në reflektorin e të mirë dhe të keqes.
dhe shof aty disa persona që bëjnë tri fotografia, po ato tri fotografia mjaftojnë për me pa që është eksploziv. Kujtë mi ba thire tjetër në këtë vend. Prokuroria i ka gjitha letrat të kopsitme shumë shpet për Milan drejtim hetimeve. Pastaj në qovë se nuk funksionojnë, në kara e liga në derë të 30 vjetë, jo vetëm Shkodrës, ta në Shqipnisë, nuk pres në gja, pone nuk pres që me ma kalu një dorë të ligë që ka ba pasafat këtë gja, nuk pres për me ma kalu media apo organet përkatëse si një incident. Benzinet apo gazit apo ato edin. A me ndoni se kjo ngjarje, nëse është e qëllimshme, si që kemi një lloj dyshimi, mund t'ju frenoj apo mund t'ju ndalë në diskursin tuaj publik? Mu personalisht. Si antarë qirë? Ashtë i fjalë në popull mos e për këtë gjarë me në bisht. Nuk ka vetëm vdekja më nalë nga kjo që kam kënë gjithmonë. Nuk du me folë për superlativa, unë nuk jetoj asë për opinion, asë për të dukë. Kam pasë rastin kur kam qenë sportist për me kërku karrierën teme për të pasqyru dhe kam nëjë ta qenë hije nga maskarit e politikë, sa që ashtë shumë vontesh për Milan vetit një punë pozitet për mu dukë, ashtë ma tepër për mu nalë nga lufta që kam nisë. Nuk ka minimumin e shansit, ashtë zero infinit që unë të nalëm, për kundra zibile, do të shtjeloj disa gjana, avash do t'i marë krye për emër tani, duke fillu në Antarktik shilit me bashki me gjithë. Se ka vetëm një rrugdale për me nalë arbizgjarë, vetëm po ja futen pushë me evra. Nuk nalëm një shë.